Në kuadër të bashkëbisedimit me bashkëdhëtorët tonë në Zvicër, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, ditën e dytë të qëndrimit të tij në Zvicër e kaloi në mesin e një numri të konsiderueshëm të bashkëdhëtorëve, të cilët ishin tumbuar në njërin nga sallat e Gjenevës. Pas sintonimit të hymnit kombëtar, fillimisht të pranishmit i përshëndetin në kryetorin e ndegës Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për qytetin e Gjenevës, Gjemshi Rashiti, pastaj me disa këngë folklorike u paraqitën antarët e shoqërisë kulturore artistike nga Gjeneva. Në vazhdim, juftojmë që të përqendroni rrjedhën e këtij bashkëbisedimi. Shëndes, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zoti Ramush Haradinaj. Shëndes, zoti Ismail Latifi, antar i kryesisë së Aleancës. Shëndes, zoti Valon Dolaj, sekretar organizativ i Aleancës. Shëndes, zoti Mentor Moshkullaj, kryetari dekës së Aleancës për Zvicër. Përshëndes të gjithë zyrtarët e Aleancës që janë të pranishëm në sot edhe juve të gjithë të tjerëve, faleminderit për pjesëmarrjen. Në Gjenevë me kantonin me zonë për në gjitha kohët kër Kosova ishte mas moshti në Gjenevë i kemë bëhë të gjitha kemë marë pulësin cili ka dhe shqipë këtu edhe forcen nga Gjeneva edhe kemë arritë dhe rinditin e sotë. I falemderoj ndegjen Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në ndegjen e Gjenevë cilë të pëjboj një punë shkeqyshme me kryetarin Ilir Koprani dhe shok të ti dhe gjithë juve tjerve që i bashkan gjithni dhe i përkrahin njerët sikur që i keni zgjedhur vetë. Pra ne jemi ma një koqirë në Zvicër, jemi privilegjuar që kryetari në zdo kohë, në zdo moment në përkra, edhe është bashkë me neve, së artë aftojmë. Pra edhe në kohët matë fështira ishte bashkë me poplin, gjithashtu është edhe pjesë e mërgatës e cila në cilën ka jetu edhe vetë kryetari, edhe një mas miri situatën tonë, nuk do të marko ma shumë, do të jetë vetë fjallën edhe bashkëbisedimin me juve që mund të bisedoni bashkë me kryetarin Ramush Haradinaj. Faleminderit.
përdi e qumë për njerën që nga botë, një se ju gjojnë për shtetarë, gjenejës, po dhe nga keni arë, kryetari lirë, një se ju gjojnë, ju edhe kolegëve që ju besojnë e punoni bashkë, kryetarë mentorë, është ndërë sot me qenë kështu zbashku që jenë, me platë njerës që kanë një jetë, nështë aktivizën, e shërbim për qështën tonë, e kontare, e shosrore, besa. Edhe që pacenise, shof të tjerë, farendere, që për gjithë. Proceduralisht, para se me vazhdu, matutje e kësha lutë, Bajram Murën, ashtu Bajram i tashë. Bajram, na ju kem nëminu kohë ma përpara koordinator për diaspore, kem pas përpara Dan Avdiu, i kemi ndjenë, ju kemi ju, nëse të bënë marrë me pranu autorizimin e ju i vendimin që e keni nga kryesia, po e shvizujem këtë rasmi ju po. Pse ka marrë Gjenevë, pse jemi bashkë, s'ka të duhet me ndohë për neve sëtë, edhe që ka në pretë në herë, nështë a kjo është ajo që se si dhe për juve të shironi kësi për pasë, ka zonë një ide, po ne për i përshëndes më spari fëmin, vajzat, zonjat, po dhe se cilin. Ne, si Kosovë, në kemi keqë, për tëtë, nëse dojmë që Kosovë është keqë, ja lenë me u këthy do vjetë mërapa, e kemi qenë pushtu. Në fakt, familjet tonë atje e kanë pas jetën e rezikume. Edhe shumica për ju e një munu me tirë telefon nëse keni qenë to, ose njësa keni alë atje, e me marrë veshë e në gjallë. Ne e kalumë atë, falë një munit marë, se cilit të tutë, falë të atyne që edhe jetën e dhamë, edhe u liru, jemi të lirë. Ne po ashtu ishim protektorat ndërkombëtar me 2008 u shpallën pavarur dhe na kanë njoft 100 e ca vene që jënë me nërësi shumë, vene që sëk e kanë vendimare në borë edhe që jënë vene përprajmëtare. Po, si duhet me rrje matutje i e tajon, si i kemë punt, e ta shte muj me e shpjegur. Po para se me shpjegu këte, lehëni me hëndë dy fjallë për vendin sot ku e mbarë këtë akim për Zvicër. O shumë interesant, dashën, vazën e motra, pashtetarë, qoftë Kosovës, qoftë Preshevë, qoftë Masërisë, Mani Zini, apo kuda që imë. Në këtë vend kanë gjerë jetë, mundësi për jetë. Masë shumë të shqiptarë në botë, krasu me cilin do vend tjetër, për teritori dhe numër të banorëve. Pra, krasu me masinë e Zvicrës, teritori numër të banorëve. Nuk ka një vend tjetër në botë që ma shumë, se në këtë vend, shqiptarët kanë gjithë mundësi për jetë. Në për etapat ndryshme kohore. Do tëtë e kanë gjithë mundësi me kryu jetën e vendë. Jo vetëm kaqë, duke qenë se këtë vend ka qenë ma i zhvillumë, e shumë për neshë kemi gjithë mundësi për jetë tu, ne ju kemi mundësu jetën, njështëve tonë në trojë për kavimë. Do hëtë përfishohet numëri atyre që e kanë kryu jetën falë t'i venit. E ne si shqiptare kemë një rejmë, nuk kemi bukë për mësë, ndërë për mësë, ose në përkamsë, po e respektojnë. Ju losë lerane këtë dëvërtimë. Jemi njështë, jemi bashkëtetarë, ka gjelëzi, ka e lime, ka e nate, edhe në veshnesh në Kosovë, në familje, edhe këtu këtohet që mund me pas, nëj kush që atjetë shpërdeshme, mund me ndohë nëj e në. Po mos e aroni fakin se qidra mija prej nesh, e kryu mjetën tonë këtu dhe ju kryu mjetë familjeve tonë atje, e pikrish në mushej këtë venë. Edhe vërtjet është me ndërru edhe ju nështë të ndërroni këte. Që është edhe në regullin tonë, në kodet tona, me ndërru atë që ka kryu mushejë. Edhe një detaj, ose që sështë i vogën, njohëja Kosovës nga Zvicra, ka në njërën ma kredibile. Jo nga në një zyrtari i Ministrisë Jashtme, po atëre
zonja Kalmirej, ka bo edhe një presedan ndërkombëtar, duke qenë ndër parë që deklaru hapur dhe publikisht dhe njefë Kosovën. Edhe kanë gjallë një debatë që ju kujtohen kundërshtime e diskutime. Pra, ju lutem nderoni këtë lidhje tonën me këtë vend, sepse është një interes tonin afatgjatë edhe është mirën tonin afatgjatë. Po, ne jemi shqiptarë, rune identiteti, rune kulturën, rune gjuhën, rune traditën, rune lidhjet me familjet e me venin për i ka vinë. Pra, mos të harrojmë këtë pjesë. Kosova nuk është si duhet. Në Kosovë s'po mujmë me u zhvillu. Në Kosovë nuk po mërim me kriju vlerë të rejtë, me atë venet punë s'mi rritë paga. Në Kosovë e këtil, atëre po vunë plët drejtime. Pse Kosova nuk po eqë në ritmin e duhur edhe me mundësit që i ka. Që kjo pyetja është që i ka Kosova, me thjesu e me kru ma sakë, i pari problem që i kemë është qysh po e qeverisin vendin. Nuk po hëmë qysh po qeverisin për DKJ-a dhe DKJ-a dikush. Por se ata edhe ata në Kosovës. Po qysh o qeverisë Kosova prej pavarësis, është gabim. Pa thonë, kush sa qysh ka fajtë. Se logika është administrim ose menazim si dikur në prona shëqërore, kooperativa ose në zadruga ose që kanë qenë ato, administroj me humbje, me vjedhje, me rrjedhje, dhe i shkatrim. Kjo është logika si qeverisë të sotë Kosovë, nuk është si kur këtu, që bojnë që është krijemi vlerë e sëre, qdo herë luftojnë me kriju t'i qka ma shumë, edhe me i minimizu humbje, të shumë pak ku. Kjo është arsyja se na vujmë si Kosovësa, qeverisja që nuk është krijemi vlerë e sëre, edhe që është një qeverisje me humbje, korupcion, se korupcioni është humbje, rrjedhja, aja që na humbje, është rrezik me na shkatru ma keqë si ven, edhe me na dëpsu shumë ma shumë, edhe më po shumë ma shumë, ma pak të varën, falim, ma pak pavarën e ma shumë varën, qoftë dhe të fqinë, e lemo të tjenë. Pa du të me ndryshu kjo logikë e qeverisjes në Kosovë, pa marë parasysh, nuk bënë me po mo kompromisën këtë e tjenë. Na se vazhdojmë me leju, në qeverisë veni anë që dejtash, do të kemi pasoja ma të maja në tarë. E keni edhe një problem, edhe një telashe, po e cita kukohet telashe, pikish përshka kënyrës që shpo qeverisët vene, është ndikimi i Serbisë. Serbia po vazhdojnë me ndiku direkt me pengu Kosovë, e pengon në rëndë liqë duke ndërhyjnë veri, e pengon zhvillim ekonomik duke kontestu e gjoja pronsi e pasurive matë majat Kosovës, e kontestan planin regional duke vu blokadë për qakullim njëzve të madrave edhe në plët rafës e tjera. Këto që po bënë Serbia, është direkt armike e BE-s, e Evropës. E pse? Sepse Evropa ka para pa që me nëci zhvillim e me nësu zhvillim për njëri tjeti. E jo me pengu njëri tjeti. Pra, Serbia që po a thot du me u bo BE, po e po të kundërten, po e pengon njëri. Këtë rrash ne, po ashtu që jem kandidat për BE. To dy telashe që i ka Kosova, po bojmë për pjekje me ndryshu. Jam pun, jemi pun, po punojmë, që nesër qeverisja me qenë krijemi vlerë e sëre, e pa humbje si korupcion, që nesër qeverisja dhejë me punë, me sukses në nëshër, me mundësu largimin e ndikimit Serbisë nga Kosova, që është obligative dhe tyre jona. Në këtë punë e kërkoj ndihme në gjithë, edhe ju përëntoj që të qemë kolegë i gjithë, pse e kemi domës dëshmëri, e kemi jetike. Për këta ka marrë dhe sot tuk, ju falenderu ju që i kini besu aleancës, që i kini rikthy aleancën, që po e në gjallin në Zvicër e në venë tjera përëndimit, me i falenderu kolegë që punojnë më direkt, që i shofë të shumë, edhe me ju lutë, atë bohemi ma shumë bashkë, që vërtet Kosovën ta bojmë punë të kryme, se nuk është punë e kryme Kosovë, nuk ombyllë qështja e Kosovës, ashtu si qështja e shqiptarëve, kam vetë endë si qështje e papërmyllur në rajonin tonë. Këtë kërkesh nuk jam bëj vetëm për ne, ose për njësa që jenë politikë, po për ju, që të buhe edhe ju pjesë e Kosovës, e trojeve tona, e asaj që ndohë në ekonomi, e asaj që ndohë njëtë, asaj që ndohë vendimarje, që një pjesë e fmive t'juj, ku t'lypin punë nesër, në internet, pa gjojnë ajë punë edhe në Kosovë, qoftë dhe pa intervenqa. Po vesh për shkak kualifikimeve, edhe të përshkimit e tyrave, s'ka lypa e punë. Që kjo ditë,
Muy bien. Ju falenderoj shumë edhe herët. Me pyetje ka vendosur që të ndoj një mirë njohje për zotin Hysen Gërvolla. Ftoj përfaqësuesin e familjes Gërvolla, Almend Gërvolla, që të merrni një njohje nga kryetari. Për të ndëtuar një tarme, apo të njështë në tjilë gjithë moment kaluarën. Desha që përse i përket rastit të shqipja mova, mu që shohë një nëshë në apënok, brigada Mergili që kështë qenë arrestuar nga oshtar që brigada së vajtë. Po, a kini qenë një uri sa i përket atë matë qilit, kështë hajkimit vlazën e tonë, ku dhjetë dhe mesës në brigada ka posër njësa të ilmoja, që kam pas që më bështjet në format e ndryshme, por kam qenë dhe pashë të tarë një. Po, që se këtë qenë një, kini marrë në një vasë, apo në një përstët, a i përstëtër që kam të këtë atë, ashtu si që e kështë në drejtë. Në të njërë, informatat tona, për njësi, që fa njësi që ka pasë, që qëni, për brigadën e Kosharës e kem dita dhe kem qenë lirje me ta. Por, ju e dini komunikimin edhe mënyrën. Për brigadën Mërgivi nuk kem pas informat që ekziston një njësi e këtijë. Ka qenë një batajonat Atlantiku, diçka që ka pasar laj në një kohë, për këtës kem pas informat edhe nuk kem di qka si te. Të onë shumicin e tyne që i dëgjoj, i kem dëgjuj nështë me javë ma vonë, për eksistencen, për arjen, për ato që ka ndohë. Ta është një zona e dugajgjinit vërtet, unë e jëmë konë aty dhe jëmë konë detyrë, po me natën anë qërëshorë, e gjitha ka qenë hapën për gjithë konë. Pra, në një farënyre, o konë e pa mujë se na me ditë kush hëmë, kush delë, që ka bërë. Sëpse, ju dini, komandën e ka marë NATO pastaj. Jo ne, ma tutin, asë kemë gudzu. Detyra jonë ka qenë, me u largu 3 km për i rrugëve, magjistale. Po nga ka pleashtu këfori, 3 km me marveshje, s'këm pas drejt me uafrute rrugë magjistale dhe këm pas vetyrë mu largu dhe për i qendrë. Tek ma vonë nga kanë lejuve, mu këthyne për qendrë banimit. Pra, zdo gjokë që ndohë në ato etapa, ta zonë qartësia i takon vetëm organeve të rrenit, pra, se është e pa mu ishme tjetë me dhonë qartësi. Ta bojnë vetëre. Jepja mikrofonin. Unë e si gjenë. Jepja bojnë zotnija. Me dita gjithëve, përshëndetje për kryetarën e Aliancës së Armenisë së Kosovës. Ju falenderoj që keni gjetë kohë dhe jeni prezent këtu. Fakti që po pranon me të pyetje direkte, më pëmëzon shumë, edhe do të një gëzur gjithë jetë se në për shumë parti kjera nuk ja ki vrasin me ju parashtu pykje kryetarit direkt ose me marë përgjigjen direkte. Në rastin konkret, si personi që është një pykje që ndështë në veshtë e talë, në gjithë Kosovën, silën miliona herë. Edhe nuk gjonë në përgjigje. Tashmë në këtë rast, ma shumë rast i mirë që kemë mundësi me komuniku me ju e direkt. Ju falenderoj. Shpresoj që në darëmën, ju si parti politike dhe kështë aposë dëshirë me morë edhe një përgjigje në përfaqësimin e komunave të nëmërovës në qeverinë e Kosovës edhe në politikën
në politikë larje në Kosovë. Ju e dini që gjithë qeveri që vinë për shtetë, vinë për mes votës anë moralës. Edhe prej LDK-s, edhe prej PDK-s, edhe prej AK-s e gjitha herë. Asë një herë së kemi qenë një përfaqësum në nivel me cilin votoj nesi anë moralë. Gjithashtu edhe investimet kanë qenë shumë dëbëta. Kam një pyetje të jetës aktuale këtyre ditëve dhe muajve të fundit, sidomos në Prishtinë dhe në Kosovë. Ju jeni një pjesëmarrës direkt i nismave të arsyeshme nëse kësaj qeverie që edhe për ju vetë argumentuat se nuk po çon shtetin përpara, dhe ishte aqë mirë e organizuar rregullimi i gjithë atyre manifestimeve, organizimeve, edhe por organizimi në asaj qeverie, kam dëshirë të pyes këtu dyre, se me këtë që armia nuk do të marrë masat ndaj këtyre pyetjeve, si jeni deri te problemi që ju në përmes televizjes, vendendosjes dhe nismës, u që rekomendua e gjithë situata dhe e gjithë mori pranje tjetë. Dhe se keni mundësi disa shtjetë ime këtë të natyre. Kam njëre. Nuk ka ashtë pyte të keqe, pa ashtë përgjigje të keqe. Një fort kalerë ka pyte që se kanë fort kohën ose rënin. Edhe përgjigje mund tjetë që një kohë të shmurme që mund i marë për një shka tjetër e hubin. Ndërsa një shpegjemi tjeshtë, shi qafi. Edhe unë dhe familja ime, po edhe bashkëftarët e mi, e jemi rujtë, unë nga ka pak kusht të keqër, mas lufte. As të ka vim, as të të ka, shqiptarë e ose jo. Po, këtohet, përprish matematika, dikun, ata din me i kryuar propagandat e fushatat e me i thamë shenet e me tja tribuë, që është e natërshme një vëshinjë dhe kështu, në jetën e përgjithme. Edhe për këtë arsye, është mirë balafaqimi çdo herë, mos hezitimi, mund me i thonë, këtë edhe që është me i thonë. Ne, mendojmë se, shikoni si ju spjegova më herë, dy situata po i ndrunë dhenë, po fillu me ndrunë mënyrën e qeverisjes. Jo prej natja, jeti ajo mundë, që në demokraci që të kanë marë në herë. Pa mujnë me pru punën, që kushtë do që të vjenë, me minu me kriju diska, po me kuptue që arën pushtet është me kriju. Po e prunë këtë logikë, po mujtë me e mirë, ta besoni, mund t'jeshtë që është do partim, po t'je din që po e more pushtetit, ki me kriju. E duhet me kriju. Pra, kap ne këtë element që e rëzishë moshtë. Po shku nga me administru, vishmi me nga gjuhe zishtu që, për që janë duhet me dek kërkush që janë punë shtetë, për në mujtë me hini tjerë. Ose në të dorë për qëma se musmu, e qaj që hinë, duhet të intervejqa. Nëse kryojmë bjerë të rejë, nëse kryojmë venet punës, nëse kryojmë ekonomi, nëse ndrejshet me një ligjë, nëse thehet besimi misionit Kosovës, në shtetë, në ofrejtë, në mundësi, vini investanë. E para, kërë vlerë e kryusë. E dyta, ndërhyrja se zlisë. Sinqenit, nuk e kemë nga probleme njësa me nësërbë nga shëtarë. Unë i respektoj popojtë. Qëtarë të Kosovë, Serbjë, në qëtarë të Kosovës. Po, ju mërë një pranë që e keni, një shpija, një diska, imaginani, mos i fasë letat në rejë. Kur zho, asë mu e është një potin, asë mu e nërfrën me ta, asë mu e shetë, asë mu e blenë, asë mu e bëhë kur zho. Kosovë nuk e ka pasë rumë mirë të punë, së krymë. Ata bojnë halaje në mërë, Trepqën bojnë halaje, Gjusë e Jona, Brazovitën bojnë halaje, kemë fjallë, që mërë në tjera. Pra, kine parasysh, jo Isa Hashimi, a tjetë e tjetë. Po qeverisja e sotë nuk është legjike në kryuse. Nuk po kryon dhe e tre, dhe s'koj qëtë dhe jashtë, po po në rinë që se në herë më mërën. Do të më ndërshu, jo për hatër, torin që jemi parti të sartumë, ose kundra tyne. Për hatër të atyne e tonë të cëcidit në qëtë venë. Pra, se se ndërshuëm këtë qasë, qeverisja, jemi të rezikun, kolegë. Qasin, le të ndrojnë e këta që janë, po le të ndrojnë dikush një herë se është rëzik për vend me shku kështu, e pikesh. Qka kemë bona me kundërshtimi që opozite bashkume të pytja e ju i ma direkte? Shqyqani,
Këto gabime të saj qeverise, kanë mujt me qenë të pari parushme. Kanë mujt me qenë me pasoja të përheshme, të përjeshme. Shtetet kur fillojnë, duhet mu nisin parimin e papreksmërisë. Edhe i vogën kofshë, edhe i latë, edhe i qatë si shtetë, pa ku gjohë. Po fjallën duhet me qitë, mosë mbrekë, se zdurej. Edhe vetëm ai shtetë që thotë mosë mbrekë, se zdurej, jetanë. Të tjetë, nuk janë këtu. Edhe logika e shtetë dhe parimi o të bësë është se cilin me se cilin i pa prekshëm. Ne jem deklaru shtetë për Napoleon, me na prejkë, vazhdimësi. Me na prejkë kushtetut me zërdicën, me na prejkë në teritorin me demarkacionin. Nëse e lejojmë parimin e papreksmërisë, që në njështë jemë ndodhë. Si do të ndodhë demarkacionin me Serbinë nesër, që ka të ndodhë në se cilin etapë tjetë e stonë. Na kemë dhonë vështë dëshmin që jemë prekshëm. Nuk ka bo me i donë kojnë shione me na bo këtë gabim, se është një logika atërë që të përqilë të njërë. O da është dikush buqunë kome unë jo. E me bo bashkë me vetë ndoshin, me njësën, me gjithëka. Edhe kuptohet i kemë pëngu. Falë Zotit që ka da kushtetuse e gjetit që është jo kushtetuse marveshen për bashkësinë e komunave, jo në harmoni. Edhe ma në fund ju ka ra zhetonin, falin fjallore, këtyne që desim e na marë qafë me teritorin. Edhe kanë fillu me këthyje. Pse u prishim na? Si qatë, na nuk jem prish në kundështim këtyne tema. Na mbeshim në ato. Po nuk kem pas plan, para prak, si kishim ujt na me kryu di shka në të ardhëm. Hapja bisera dhe për këte, nuk ka shku si duhet. Edhe vetë vetim që ka dështuhet. Po, menoj që tragedia dhe tishte, që ko që na të ndrojshim qëndrim kundështim këtyre temave. Realisht, Alianca ka dalë për i parlamentit që veprimin e mëram që na kanë vetë me bo kunder dy temave të rëzikshme për vendin. Zajednicën dhe demarkacionin. Edhe thire që na më këthyjnë në parlament, Alianca i ka kundështu, nuk kem dalë për i parlamentit për ku që tjerë politikisht. Po thojmë, jo zajednicës, jo demarkacionin. Jemi rej, jemi shty, kem gjyta ta, kem bo këta, se e fundi që nga kem vetë me thonë është, nuk njohim vendimet të ti parlamentit, se po të më një botë do në venit, nuk jemi pjesë ti dhe se mbajnë përgjësit. Si kur që kur tre vlazen dojnë me shizë një tokë, njohë një thonë pa mu. Ose që ka të qoftë tjetër, na kem desh me e qitë fjallën që nuk është këtë Kosovë atë akort me këte dhe për këte kem dalë për i parlamentit. Dhe për këte që jemi këthy në parlament të ende, muj me u këthy në parlament, po e nërhun demarkacionin, politikisht kemi dalë, politikisht kemi dalë jashtë, politikisht tekë. Thejmë politikisht nëse tema politike për cilën s'kemë ra dhe akot, zirën. Edhe për bashkësinë e komunave se dhe kanë shumë lekë, se mundë me shpallë një moratorium. Pra mos me marveshin si marveshin, gjykata e ka gjithë, jo në harmoni me kushtetutën, tani po punohet që me staturë, me ndrejtë që ato që ka sosh në harmoni. E ne për i thojmë, a i du të me ndodhë një moratorium, një pezullim i statutit dhe i pasjereve. Kur të që ka qeveri tjere, e bisedojmë për e tash. Pra kjo është opcioni me dalë, ndërsa pëse së ndodhë i fronti, pëse së rëzhu qeveria si të bashkëpun, nështë ta nuk rëzhu qeveria, po mos haroni ajo për çka ishim nisë, u rëzhu në tema. Edhe qëllimi ka qenë, jo vetëm... Edhe me nejtë kjo qeveria dhe 6 muje, një vjetë, që na kem qef me ra ma shpejt, mos harani. Po për ne shumë aransi o konë, ato të ndodhin veprime që jënë pariparushme kër vjen një qeveri tjetër. Pra humbjet i kemi, korupcionin e kemi, qeveri që ashtë jo kryuse, po nuk po humbë teritor, po demokacioni, po kthehet në versionin që duhet, dhe nuk po ndodhë zvejednica në versionin që fare ka pas me në mojnë qafë si ven. E këto dyja ka qenë qëllimi parë i vetëm kryesori, të tjerët i shohim gjatë rrugës. Për në moral, për respekt për i kolegët, është një farë sistemi jonë zgjedhore është pak i abecës. Si që është një listë krejt, është e hapër, e pastaj e kije një pesë. Edhe në mëravo mirë me pësu di shka. Personi nuk i thonë pa jeli. Ka dhe në që i qërë dytre të budet, e përshamu vitia, gjeloni, ka me një qaj tjetëri, petë bashkë si qështë dhe drejtë. Qëka në bytje? Pra shkepja votës. Po të mujshit edhe ju me kuptur,
që jo mirë me lokalizu hodën a jetë. Për shembul, Gjiljani merë vesh një dëtë rego këmë Bjelqeqin, ose 4, ose sa dojnë, Vitija, po shkepja e votës, ju bëtë e lashë. Po, për shembul, na mojmë, për shembul, sa rejtën e eri, kanë pas njerë 2-3, e kanë koncentru hodën. Ose një komun tjetër i gjithë 4-5 e koncentrojnë votën. Edhe shtetarët atje, edhe spekti politika atje, edhe organizimet politika atje, është një, ndërsa, pse përthëmë në me koncentru votën, kur kiti deputet, kush do që marron qeveri e ka nevojë në atyre deputetve. Edhe i për një marrë qatë votën dhe me dhe ministri. A kuptani edhe në planin e negocimit, krimit, një qeveri e tashme, të posë parimit, përfasimit, një regioni, e qka dush tjetër, të votën, qëtetarëve, temën, e ka edhe një situatë që a i këtë me negociu, se s'mu e po qeverin pa votë atyre. Nërsa nëse qeverit mund mu kryuat, duke mos përfil votën tane, shto herë është rëziku janë ashkalimit, pa të të mbetë në vazhdimësi, duhet mu kërriqu me target votë, me që votën të ata që ju ndihmojnë ju që këtë kryuat një qeveri, me pas njështë në ekzekutiv. Në kohën kur kemi qenë fatmëshisht në atë kohë, ka pas njështë në ekzekutiv të Ana Moras, që falë për i qëndishin, vërtit ka pas. Falemdhe. Bojë i fort, dhe qësë në neve në rrugë drejt, asë majtë asë djallë. Shqipë, shqipë. Ma janë, këmë në vëtëm një dytri fjallë, që shdinë kemi thonë, gjujo me gazeta, me drejt. Ka dhe në shqipë. Kape, kale, më peqë, peqë, ishë shtarë, ju shtrisë klinitore këmëtore, jëmë ishë këtë përgosën, dy minitët, edhe halojëm të mbaj dy minë, edhe shumë e miknosëm që po të qëllësët, ma ki zbukuru jetën për 10 vjetë. Dujë shumë e këmë të bashkë këtë jetën. Kjo, vëtit ka qenë tragedia jonë, largimi njerëzve për i venit. Një për të trejnë qënë globale, globalizimi, është pak më ndryshë, dhe të tjo ma në finin e është thumbur, këto apo në venet tjera, aja treni i një ekonomie globali, i një tregu politike, ekonomike, sigurisht një, o ka sënuar vota dyshyshme qenë një. E trenet e integrusë e në trenet e lirëse, sepse jeta nuk ka me ndodhe lokalizume vetëm një ven, po do tjetë ndërlijet në shumë. Edhe unë ju siguraj të gjithë juve që në një mënyrë apo tjetër edhe ma shumë tarde keme konë një, edhe kërë distanë që jemi një, që ka më ndërlijet. Për kolegun që e spjegoj ma herët, unë e fillova me ato fjallë. Nuk e di që shqiptarët kanë pasë kësi situatë në historinë e tyre. Shqipëria është antare e natës, një Shqipëri qëfarë është, po shkon pejtë antarësimin për esë, Kosovë është në Shpame, pavarë, këj vend për e më tërë ka njohtë, po ala ka rrugë, e shqiptarë mashtëri kanë vështërësit e veta, edhe është një përqamje e madhe në esohit, po përse që dhe t'i kaluan të zhvillime, ashtu si në prëshevo shumë në nësi u vinë, njështë më s'vishit tofë, shpia, pranat, edhe pse zhvendosë, me herë jeta i zhvendosë, mos t'i shesit, për onë dhe tjerë, edhe ku dëzhjën shqiptarë që panojë, nuk është mirë me shite pronat e babës, e dëzhjëve ato që i kanonë, glenja shumë. Nuk ka nevojë nështë është derë me tërtu e këtë, po leqë është të trovi, që është me nësitë. Pse i thëmë këto, përshka që shqiptarët e kanë një farë zërinë, një farë rritë, një farë rëgjimë, i ta shë të rakerë. Në alëonë që është, si parti politikë në mes politikë, ne jemi qender e djallë politike. Për shakë se kemë besu që ndjenja si përmanë se shqiptarit dojë në manë shprejë që me ndodhe ekonomia. Edhe kemë besu që profitin që e pionë si përmanës, a i me reinvestu. Gjatë ati reinvestimi më rritë numit punësumve, e shteti, e shësnia, publiku, me pas profitim, se rritët numri i atyre që kontribuojnë bugjetin. Në këtë rrugë që alianës, kur kemi fillu në mes, qëllimi ka qenë në uabot mëjshme, skajeve. Një skaj në ato ka qenë për PDK, tash PDK-ja e sotme,
e një shkaj ka qenë LDK dhe ju dini për qamin si ka ekzistu të shqiptarë. Ju ka pasë dhe tjerë, të e kërë ato si me të qunë kratë. E një kemi fillu në mesë të që thatë drejtas, djastas, smajtas, se këndasht shumë njëzën të dy anë, me e dhanë mundësin me e gjithë, vetën në një mesë, pa pas nevoj me shku në skaj e ekstremë. Edhe kemi qenë shumë sfidu, do në shumë dëmtu, shumë pengu me plakë. Tani ka një ndryshim, përpjekja gjatë, që ndryshmeria gjatë e jo, në këtë rrugë, një pjesë njëzve për ju vjenë si lehtësi, si lajmë i mirë, se po kanë ku mu drejtuhet. Pra, ma shkejt ty në vjetë, që nështë edhe s'kanë pas qepë, se na jenë meshë, s'kanë pas qepë, ku se ti s'ka me ndohë me s'ty shkajeve. Tani, shumë për i tyre po në hojë falëmderit, që jenim, që eksistojnë, që është adresa, që edhim ku mu afruër për me jetës më atute. Ju kisha lutë konsiderane këte mesin e juj, një mes politikë racional, që i ka dy qëllime të thjesha, rritjen e Kosovës, pra si vlerë, që në kuptan qeverisën kryuse, kjo është aleancës, edhe që i ka qëllim me largue. Ate që kemi qenë lufme te, nga qdo loj pronsije, vendimi, influencët dhe në tokë, që është iska legitime, edhe që e kemi interesit. Nëse në këtë rrugë besoni ose më rini mu bimë, ju kësha lukë atër të konsiderojnë të gjuje, edhe luftoni për te, ashtu si luftoni për diska që është familja juj, që është fmite juj, që është drejta juj, mos hezitoni. Në nëse nuk besoni, kuptohet se me bisedu, o nëse më rini mu bimë, mos menoni që është e jenja, apo i lirit, apo di kuj benese, me duhet, a kuj do, është e juja, se të dy tema nëse ju flenë, janë gjuja që në fmive t'juj. Si ka marrë arnja, alionë që besoj që ka me marrë përgjësi të arnën, në qeverishje, ato përgjësia kanë më shfrytëzue për keqa po për mirë, mos haroni, e kemi pak të shmija për që ditë, që edhe kolega e fërmeni, po edhe shumë qka tjetër ju siguran që qëllimi është pikisht të vlerë për ju se edhe me nërguat tjetërin për nesh, na dojmë e pofë që i mirë me te, dojmë parime evropiane, për nuk dojmë me na pengue, pra mos në alonë më zhvillu, s'ka drejtë pas kush. Atër në po ju falenderoj, që tash po të marrë dhe të unë, ma se tani me bona i fotografi, me kohën bashkë, sot nga mërë kohën dhe t'jem bashkë, falenderoj, që dhe falenderoj, që dhe falenderoj, Albulen Ljokaj. Pas përfundimit të tubimit, kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, disa 10 anëtarëve të ri që kohëve të fundit kanë aderuar në partinë e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ju ndau librezat e antarësisë.